Për të parë një ngjarje të rëndë dhe një ngjarje të dhimbshme me pasoja në shoqërinë shqiptare, sikurse ishte përdhunimi në grup i 15 vjeçares nga të njohur, të cilët se e kanë shfrytzuar duke parë edhe kushtet në cilat ajo ndodhi. Flas këtu jo për adoleshencën, por gjithashtu edhe kushtet ekonomike. Është folur për vetë gjyqësi, por sot kanë dalë të tjera detaje, të cilat na bëjnë me dije se mund ketë të tjerë persona të cilët janë përfshirë. Po aparati celular i 15 vjeçares po ashtu po ekzaminohet. Unë për këtë do të lidhem me kolegun Elvis Hila. Elvis. Po Ida, ju përshëndes nga Lezhë, kemi detaje të reja në lidhje me përdhunimin e 15 vjeçares nga 5 persona në tarash të Mirditës, ngjarje e cila tronditi mbar opinionin publik. Nga të dhënat dhe nga sipas informacioneve më të fundit bëhet me dije se telefoni i 15 vjeçares dhe 5 personave të tjerë, të cilët dyshohet se kanë përdhunuar të miturën, janë dërguar për ekzaminim të specializuar në Tiranë. Burime nga prokuroria e Lezhës bëhen me dije se janë gjetur në telefonin e 15 vjeçares, janë gjetur biseda dhe mesazhe vetëm të ditës kur është bërë denoncimi, pasi ajo i fshinte në vazhdimsi nga frika e prindërve të saj, dhe për këtë qëllim telefoni i saj pra është dërguar për t'u hapur në një për të bërë një ekzaminim pra të specializuar me qëllim që të shihen të gjitha bisedat dhe komunikimet që ajo mund ketë patur me personat në fjalë, por edhe me personat të tjerë, pasi ka dyshime se të paktën dhe 3 persona të tjerë janë të përfshirë në këtë ngjarje. Ata janë marrë në pyetje nga prokuroria e Lezhës, por nuk është arritur ende që të ketë prova që i implikojnë. Gjithsesi po mbahen nën monitorim të vazhdueshëm nga ana e organit të akuzës, ndërsa duhet thënë se dëshmia e vajzës 15 vjeçare është marrë përmes një video incizimi duke ju referuar moshës dhe pritet të zbardhet nga ana e grupit hetimor dhe që normalisht do t'i bashkohet hetimit në lidhje me këtë çështje. Ndërkohë që sipas të dhënave ende nuk është paraqitur, pra nuk ka ardhur ekzaminimi mjekësor i bërë pra 15 vjeçares për të vërtetuar nëse është kryer marrëdhënie nga 5 personat, ndërkohë që telefoni dhe ekzaminimi që është bërë, që do t'i bëhet telefonave celular të 5 personave, por edhe 15 vjeçares, por edhe përgjigja mjekësore janë provat kryesore që do të fundosin apo jo pra 5 personat e vënë nën akuzë për përdhunim të 15 vjeçares në tarash të Mirditës. Nga ana tjetër, shtetasit në fjalë, siç kemi raportuar edhe herë të tjera, janë lënë në masën e sigurisë arrest në burg nga ana e gjykatës së Lezhës për veprën penale marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me dhunë me të mitur të moshës 14 dhe 18 vjeç, dhe normalisht kjo është një ngjarje mjaft e rëndë pasi personat në fjalë dhe e mitra janë nga i njëti e fshatë dhe dy prej tyre të paktën sipas të dhënave kishin edhe lidhje me njëri tjetrin. Por ajo çfarë duhet thënë dhe çfarë është mjaft e rëndësishme është fakti se menjëherë pas denoncimit, policia ka vepruar, ka prangosur 5 persona dhe të njëjtën kohë ju ka sekuestruar edhe aparatat celular. Që do thotë nëse ka patur diçka, nëse ka patur diçka, ato janë aty pra mesazhet. Nëse ka patur diçka. Ndërkohë ne kemi folur më herët edhe për shantazh që mund të jetë bërë dhe regjistrime, dhe ka qenë një person që nuk e di nëse është e vërtetë, që mund të jetë edhe kushuri i largët, personi që e ka joshur me telefonin që i ka dhuruar, më pas që ka përfshirë dhe nipin. Se janë disa detaje skandaloze në gjithë këtë histori, ka nga ata që shkojnë deri tek dënimi si grupi strukturuar kriminal. Por që gjithsesi provat janë ato cilat do ta vërtetojnë se çfarë realisht ka pas kësaj ngjarje. Akuza drejtanishme është në bashkëpunim, normalisht pasi personat në fjalë
kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin përmes shantazheve për të përdhunuar 15 vjeçare në tarash të Mirditës. Normalisht, siç e kemi thënë edhe herë të tjera, personi i parë që ka patur kontakte me të është Artan Kaçorri, 31 vjeç, I cili pra ka kryer marrëdhënie seksuale me vajzën, paktën sipas deklarimeve dhe hetimeve të deritanishme, por që edhe personat e tjerë dyshohet që përmes shantazhit, pra përmes një video që kishte bërë Artan Kaçorri, vajzës 15 vjeçare, kanë arritur ta shantazhojnë edhe personat e tjerë, po të paktën deri nga hetimet e deritanishme është bërë me dije se video nuk është gjetur në telefonin e vajzës, por ata siç duket e kanë mbajtur nën presion të vazhdueshëm në lidhje me këtë video intime që mund ta publikonin, pra nëse nuk do të kryente marrëdhënie edhe me personat e tjerë. Një detaj tjetër I rëndësishëm është edhe fakti se vajza është munduar ta mbajë të fshehur, pra këtë të ngjarje, mund ta themi, ka qenë nëna e saj e cila ka vënë re telefonata të vazhdueshme pra që në vazhdimsi I binte telefoni dhe në ditën kur është bërë denoncimi ajo ka arritur që t'i marrë vajzës kodin e telefonit, të hap telefonin dhe e ka parë gjitha bisedat dhe më pas është vendosur që të bëhet edhe denoncimi në polici, ndoshta edhe pa pëlqimin e vajzës, por ka qenë pra nëna e saj e cila ju ka thënë edhe familjarëve të tjerë pra atë çfarë kishte gjetur, ju ka dëshmuar atë çfarë kishte gjetur në telefon dhe më njëherë janë drejtuar komisariatit të policisë Mirditës dhe më pas vajza ka treguar atë çfarë I kishte ndodhur dhe blut janë vënë në lëvizje duke bërë edhe arrestimin e personave në fjalë ku siç e thash një provë mjaft e rëndësishme dhe me vlerë pra është telefoni I tyre I cili është sekuestruar në mënyrë të menjëhershme duke mos ju dhënë mundësi që mos që mos fshin asgjë pra në telefonat e tyre të cilët tashmë janë dërguar për ekzaminim të specializuar dhe normalisht do të shërbejnë shkurt se dua të preket një ngjarje tjetër do çfarë ndodh me 15 vjeçaren dhe tjetra a ruhen banesat e dy familjeve sepse u fol edhe për vetë gjyqësi sigurisht që dhe kjo mund të ndodhë jo vetëm në atë zonë por kudo nëse I cënohet fëmia as I prinz di se çfarë mund të bëjë pastaj Në fakt, Aida, 15 vjeçarja është dërguar në një qendër rehabilitimi në Tiranë, ka qenë ndërhyrja e disa organizatave, fillimisht ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike normalisht, por që sipas informacioneve më të fundit ajo tashmë është stabilizuar disi, por që po mbahet në vëzhgim të vazhdueshëm nga ana e psikologëve. Ndërkohë që për sa I përket banesave të pres personave të cilët janë vënë nën akuzë se kanë përdhunuar 15 vjeçarën, por edhe banesa e kësaj të fundit kanë një distancë të afërt me njëra tjetrën. Unë kam patur kontakte edhe me gjaxhajin e vajzës dhe në vazhdimsi ata pra kanë kërkuar që të zhvendosen nga I fshati që duke ju referuar asaj ngjarje të rëndë, çfarë ka ndodhur, kanë kërkuar që të zhvendosen, por pamundësia ekonomike nuk e bën të mundur diçka të tillë, ndoshta duhet edhe ndërhyrja e autoriteteve apo organizatave të ndryshme, të cilët mund t'i ndihmojnë këtë familje për t'u larguar nga fshati, ndërkohë që fillimisht përmes kryetarit të fshatit familja ju ka kërkuar pesë familjeve të personave në fjalë që të largohet, por nga ana atyre nuk ka patur ndonjë veprim konkret dhe ato vijojnë të qëndrojnë në fshat dhe në këto kushte ndoshta pra duhet të largohen familja e 15 vjeçarës. Si kanë dalë provat? Ekonomike deri tani nuk e ka bërë të mundur diçka të tillë. Se nisi të gjithçka, por josha nëpërmjet një aparati celular nga fshinjë apo dhe kushuria e largët. Megjithatë, si kanë arritur në konkluzionin që mund të jenë tre persona të tjerë të përfshirë, se fqinji ka përfshirë nipin e mitur, më pas edhe të tjerë, dhe gjitha janë burra në mosh, mund të jenë dhe krye familjarë kanë përshtypjen, kanë dhe ata fëmijë në shtëpi, edhe bashkëshorte, që sigurisht ndjehen turpruar në gjithë këtë lloj situate, ndoshta edhe keq, por që gjithsesi kjo është një tjetër histori. Çfarë provash ka që janë dhe tre persona të tjerë të përfshirë? Në fakt, si pas burimeve që unë kam, në telefonin e vajzës, I cili është hapur
nga ana e prokurorisë së Lezhës janë gjetur edhe kontaktet e tjerë, personat e tjerë që kanë kontaktuar me të. Por kjo nuk faktohet ende nëse ata kanë patur qëllim për të abuzuar me 15 vjeçarin apo mund të kenë abuzuar me të. Për këtë qëllim telefoni I vajzës do të ekzaminohet. Pra për të parë edhe bisedat që ka bërë gjatë gjithë periudhës kur mendohet që ka patur lidhje me personat në fjalë dhe kjo do të ndihmojë edhe hetimin e kësaj çështje, pra që akuzat të jenë të provohet që akuzat janë të sakta ndaj tyre. E kuptoj, ndërkohë kemi dhe një ngjarje tjetër, të cilës ndoshta edhe do t'i referohemi tek zyrat e njësë administrative Shënkoll në Lezhë, që kemi pra thyerjen. Çfarë ka ndodhur? Po, Ida, është një ngjarje e cila ka ndodhur gjatë natës. Zyrat e njësisë administrative të Shënkollit në Lezhë janë vjedhur me anë të thyrjes nga persona ende të pa identifikuar nga policia. Ata kanë arritur që të hynë brenda godinës njësisë administrative përmes dritarës, paktën nga verifikimet e deri tanishme. Dritarja është gjetur e hapur, kanë hapur një pjesë të konsiderueshme të zyrave, duke dëmtuar dyert, ndërkohë që kanë marrë në zyrat e kompanisë alat, dy aparat fotografik, ndërkohë që kanë tentuar të thyen edhe kasafortën brenda njësisë administrative, por nuk kanë arritur që ta hapin. Në lidhje me ngjarjen është ngritur një grup hetimor nga ana e policisë, janë kryer gjitha veprimet, janë marrë edhe prova, pasi personat në fjalë pra që kanë kryer këtë veprim kanë lënë prova në vendin e ngjarjes dhe ndoshta do t'i shërbejnë grupit hetimor për të zbardhur dhe identifikuar autorët. Nga ana tjetër duhet theksuar fakti se fatmirësisht ju kanë prekur vulat apo edhe dokumentet me vlerë në njësinë administrative të Shënkollit në bashkinë Lezhë, ndërsa objekti për fat të keq nuk kishte kamera sigurie apo edhe roje nate, çka mund të parandalonte diçka të tillë apo ndoshta edhe të ndihmonte grupin hetimor për të zbardhur sa më parë ngjarjen pra që ndodhi gjatë natës, por që u konstatua vetëm mëngjesin e ditës së sotme kur punonjësit shkuan për në punë, ndërkohë që duhet thënë se në ambientet godinës së njësisë administrative të Shënkollit prej disa kohësh është vendosur edhe qendra shëndetësore e këtij fshati. Faleminderit Elvis për gjithsa solle në vëmendje. Turoj punë të mbarë, ne presim të tjera detaje, informacionet do të mundim përmjet burimeve edhe për ngjarjen e 15 vjeçare, e cila shkaktoi edhe protestat e reagimet shumta në shoqërinë civile. Përshëndetje me kolegun Hila, duke u kujtuar se në faqen tonë zyrtare, shqiptarja.com, janë të gjitha detajet e këtyre dy momenteve, por edhe lajmet e tjera të ditës së cilat jemi parë së bashku, hapa sapi, intervistat e kolegve dhe zhvillimet nga, jo vetëm nga vendi, por edhe nga Kosova, rajoni, bota, por gjithashtu edhe ashtu si çfarë tha direja gjatë ditës së sotme, janë pra të pasqyruara hapa sapi në faqen tonë zyrtare, shqiptarja.com. Publicitet, rikthehemi pas pak.